Për herë kam imagjinuar Parajsin si një lloj biblioteke, thoshte i mençuri Jorge Luis Borges. Çfarë thënie mahnitshme. Pikrisht në kuadër sot do të flasim për leximin, për librin, për filmin edhe teatrin. E kam të ftuar një të pasionuar pas leximit, zotin Shkumbin Haxha, mirë se erdhe në kuadër. Mirë se vini, faleminderit për ftesën. E studioni dramaturgjin dhe je i pasionuar mas leximit. Çfarë na shërben leximi? Ja, sidomos i letërsisë ndoshta. Po, duke e pas parasysh që po ndalem specifikisht tek leximi i letërsisë, jo tek leximi i përgjithshëm. Foucault-ja thotë që letërsia e kompenzon funksionin e gjuhës. Çka do të thonë kjo në terma më të thjeshtë, ai pastaj vazhdon te shkrimet e tij ku thotë që të gjitha dijet që na i dim për bazë kanë gjuhën. Do me thonë, na dim varsisht gjuhës, edhe na mendojmë gjuhësisht me një farë forme. Kjo tash, në kundërlidhet letërsia këto, se leximi i letërsisë, to duhet bëhet një trinam me quajt ashtu, është gjuha, letërsia edhe dija. Kundërlidhen këto të trija, është kështu. Do me thonë, dija është sa e gjerë është gjuha, aq më e qartë është dija. Letërsia nuk i kontribon dijes direkt, mirë po i kontribon gjuhës. Edhe kështu leximi i letërsisë e rrit diapazonin e gjuhës, e cila është një tokë më e pleshme për dijen. Me një farë formë leximi i letërsisë në mënyrë edhe indirekte edhe direkte i kontribon xhirimit të dijes. Prandaj edhe është për të mos thonë këtë krucial është jashtëzakonisht i rëndësishëm edhe leximi i letërsisë, tani pse mundet me ushqu si botë e trillimit, si botë që nuk na hyn fort në punë edhe si diçka që është hobi, mirë po në pak për masa më të thella të leximeve të cilëdo person, jo artist, domosdo që duhet të ketë edhe leximin mbi letërsinë për xhirimin e kufive të dijes tij. Prandaj është edhe jashtëzakonisht. Fundi fundit është një debat i gjatë prej kohës të antikës deri më sot, nëse ju referohemi debateve të Platonit e për punën e artit, e funksionin e artit. Po, si të qoftë, besoj që je i mishruar me idenë se nëpërmjet artit mund t'i kuptoj më mirë ide të mëdha, narracionet e mëdha. Po, me që studioni dramaturgjin. Në fakt, kam pas qasje pak më idealiste para se me studiu dramaturgjin. Dhe më thanë, nuk e di pse, po e kam mendu vazhdimisht, po mendoj specifikisht për filmin, kam pas qasje shumë ma idealiste, ka shi filmit e kam pas vazhdimisht si një art i ri, mirë po art. Kove të fundit me studimin e këti mediumit të artit, me kam rishirtu nëse është me të vërtet art apo jo, do më thonë, sigurisht që arti e ka funksionin e ti që është zakonshëm për shpjegimin e ideve të mëdha. Mirë, po nuk e di sa mbetet art pastaj në rast që i shërbejnë qoftë një ideje, qoftë një diskursi, qoftë një filozofie, një ideologjie të caktume. Do më thonë, unë mendoj që këto pikrisht, qëto janë aspekte, janë grinca jo artistike të një mediumi, qoftë filmit, qoftë teatrit, apo të letërsisë, poezisë, se e gdim të raste kur këto, në këto arte kanë interferu ideologjitë ndryshme edhe i kanë shërby vetës jo artit. Po, e sakt. Ke rastis me po në filmin? Besoj Dead Poets Society? Po, po. Ndër të tjera i bën edhe apologji letërsisë, poezisë. Këta kemi pas diskutim edhe në fakultet. Një kritik i artit, kritik i filmit është Roger Ebert, i ndjeri. Ai e thotë të kundërtën. Ai thotë që në fakt fundi i Dead Poets Society ka një problem shumë të madhë që bjen dash me tanë filmin, me tanë zhvillimin e filmit që ka ndodhë ma herët. Pse se dim që në fund, ndjejës për ata që nuk e kanë po filmin, mirë po e diskutojmë për hirë të një analize matë qartë. Kër e largojnë profesorin, studentët ngritën edhe protestojnë për profesorin. Dhe më thonë ju për poezin. Këta është shumë Roger Ebert, mirë po e vërejmë që është pikrisht ashtu,
madje prej filmave, nëse mundim me thonë, ka filmat e tjerë që i bojnë apologjin poezis më shumë, shumë, më shumë se sa Dead Poets Society. Kemi filmat e Abbas Kiarostamit, kemi filmat e Tarkovskit, filmat e tjerë të cilët nuk, nuk e kanë, me thonë, tem, boz. Tarkovskit janë vetë poezi. Po definitivisht, këtu është problemi, ma dhe të njani prej filmat të ti, a i thotë që nuk mundet më për këty poezia prej një gjuhën e një gjuhë tjetër. Ka që shumë ka pos respekt për poezinë edhe është ka që rëndësishme për ta poezia edhe i dim imazhet poetike cilat i ka. Dhe më thonë, jo do mos do duhet pos si tem poezinë. Mi afton tjetë ambienti poetik edhe veç se i ban apologjinë poezisë. Po ashtu është një farë debati që vazhdonë, besoj, nëse ka arritur ta ngulfasa dhe pak letërsinë si medium, filmi ose teatrin, dhe rizikon? Unë nuk isha kështu, po mendoj, kam për pikpamjen time, thjesht është një dritare më tepër, adin, po nuk... Okay. Oj, mendoj që e keqja e filmit është që e han vetë vetën. Në një forforme, filmi e ka gëvend pjesërisht shoqërinë, e ka gëvend qoftë fokusin e njeriut, qoftë lehtësinë e marrjes informacionit, përderisa është dashur me lexuar një libër, shembull Emrin e Trëndafilit Umberto Ecos, i cili merr kohë. Filmin shikon brenda 2-3 orësh edhe arrin e kitë qartë ngjarjen tek e fundit. E këto mendoj që filmi përveç që ju ka hyn hak me qujtë kështu letërsisë, teatrit, arteve të tjera, ka fillu me shkatru edhe vetën, besajon, se e ka kriju edhe e ka kultivu vazhdimisht një kërkes prej shikusit që të jetë sa më i shkurt, sa më i fokusum, sa më i qartë edhe të mbarohet aty. Gjë që ka bo me evolu shikusi edhe më arrit në atë nivel ku më një film i gjatë është te për i gjatë për shikusin. Një loj që shka qenë maharet një liber. Edhe vazhdimisht ka kërkesat që një film ma parë preferuat bot të serializohet, minutazh ma të shkurtër, pikrisht për shkak të kësaj, pikrisht për shkak që filmi maharet e ka kultivu këtë loj shkurtese të fokusimit njeriut. Për shkëndime mbetet metrazhi i gjatë më i preferuar, sësa serit, me gjithat, ka disa, do të thonë, prodhime të fundit që ndoshta edhe ka marrë vëmendje shumë të madhe. Po e kam pikrisht një pyetje në lidhje me këtë aspekt. Është ndoshta si premise e morë kur the që filmi ka filluar ta haj vetveten. Prodhimin e kryesisht të Hollywoodit. A i kishtë si referencë për shumë dhe këto qëndrat e tjera të prodhimtarisë në manë filmike? Po, është ma shumë, jo veç e Hollywoodit, po është, nëse mundim e me qujtë, është vetë fajt e mediumi, është vetë fajt e filmi, të qenja e tija, a është i tijlë dhe kështu duhet të pranojmë edhe derin vetë shkatërim, nëse mundim me qujtë, derin sa të arrijen të shkurtohen kështu në mënyrë kitë maksimale, qoftë minutazha, qoftë ngjarja, çka do tjetër rreth filmave, do më thonë, ka vazhdimisht kërkesa, ani pse ka filmat të tilë me orore të i për të zgjotura, që zakonisht janë filmat jo hollywoodian, mirë po me gjithat këta bëjnë përjashtime, nuk është janë regulli. Në të shta përshka këtë prodhimtarismat madha, unë? Po flasë prej perspektives shikusit, vonë kam filluar të shë filma të Bollywoodit, ose iranian, ose korean, mirë po janë thelpsisht më ndryshe se prodhimet të Hollywoodit. Po, natyrisht ka përjashtime dhe... Po, ka ardhë një frymë e re me inkuadrimin e filmit jo hollywoodian, qoftë në akademi, qoftë në ekranet e mbarë botës. Mirë po, unë mendoj që
nuk kanë nga i ikin, me gjithat është veç një udhe cila nuk ka kuqen dikun tjetër përveç se të kërkesa e vazhdushme e njeriut që të janë sa më të shkurt dhe që të janë sa më të lehta. I kemi edhe rastin e rrjeteve sociale ku kanë fillu YouTube-ja, pastaj Facebook-u, pastaj Instagram-i dhe TikTok-u, ku se cila prej këtyre rrjeteve sociale e ka ndërru minutazhin. Përderisa YouTube-ja ka pas me qujtë të paku fizume, ka orë Facebook-u me një minutazh më të caktuar, me Instagram-i pastaj me një minutazh edhe më të shkurt, edhe deri te TikTok-u ku është minimalizuar minutazha krejt. Domethënë, kjo unë mendoj që nuk është diçka tjetër veç se pasojë e filmit edhe çdo gjëje që sillet rreth filmit. A mund të jenë mjete të rrezikshme kushtimisht në duar të ideologjive të rrezikshme që se kanë për qëllim rregullimin ose harmonizimin e jetës tonë? Po, kemi humane, si thosh në fakt. Po, kemi ideologji të rrezikshme. Historinë kemi mësuesin më të mirë për këtë çështje, e dim qoftë në Shqipëri, qoftë edhe në vendet e tjera ku ka pas ndikim të jashtëzakonshëm. Në rastin specifik në Shqipëri, komunizmi, i dim tash kohët e fundit e kam pa edhe në filmin që është skenari Ismail Kadarejs, libri Prilli i Thyer, i cili është bërë film, me skenar të Ismail Kadarejs. Do më thonë, përveç librit, romanit që ka shkru Ismail Kadarej, edhe skenarin e ka shkru Ismail Kadarej për film. Edhe vrejët njërë t'jashtëzakonshme edhe dëmtimi i veprës artistike, këtë rast prej vetë autorit. Po të njëjtën kohë edhe vërejt ndikimi i ideologjisë komuniste brenda kësoj veprë artistike nëse mundim me e quajtë. Dhe më thonë e kam fjallën për filmin, jo për romanin. Pastaj, këtu lindë edhe një pyetje tjetër që pa çka që ideologjitë ngrejnë, krijojnë korniza për se cilin shprehje artistike, për se cilin medium, mirë po mendoj që pikrisht aty është ajo pleshmëria e artit, ku ti për shkak që i obligu me kriju shprehje të reja, të cilat janë të pakuptueshme për ideologjinë, janë pikrisht këto kërkesa të ideologjisë edhe këto refuzime që ti bën ideologjia karshi veprës artistike të ndën, të cilat të nxisin me mendu për te i kontekstit, me kriju metafora të reja, simbolika të reja, mënyre të reja të shprehurit, e të cilat pastaj janë artistike për shkak që janë të padëgjume dhe janë të papame ma herët. Dhe më thonë, e me gjithat e ka një aspekt pozitiv të vetin edhe cila do diktaturë, cila do ideologji. Çdo gjë që përsëritet nuk është art. Pak a shumë. Po pikërisht komunizmi ka menduar edhe asisoj ka vepruar. Ka shfrytzuar artin sepse ka besuar që nëpërmjet tij mund të edukohen masat. Ndoshta sistemet e reja, sistemet demokratike po shfrytzojnë në një mënyrë më të sofistikuar për të involvuar ato idetë, ideologjitë. Ma kujtuat Neil Postman, i cili ban një parathënje të shkurt të librit Me Mira e Botëve e Aldous Huxley, aty i merë në krahasim 1984-shin të George Orwellit edhe Me Mira e Botëve e Aldous Huxley, edhe është pikrisht kjo çështje që e ngresi paradigmë. Neil Postman thotë që përderi sa të 1984-shi e kemi përshkrimin e një diktature të qartë, të Me Mira e Botëve kemi një diktaturë ma elegante, ma estetike. Dhe më thonë, për deri se të diktatura të ndalohet fjalla e lirë, kemi të demokracia, nëse mundin me i qujtë, të epokat bashkohore e sistemit tjetës, e kemi lirinë e shturën e cila është, do më thonë, me një farfurë me tash, shpreja është aq e lirë, sa që i humbet kuptimi, sa që banalizohet. Edhe
nëpërmjet kësaj, nëpërmjet injektimit të informacioneve të tepërta, informacioni rëndësishëm e zbe fuqinë e tij, prezencën e tij. Edhe kështu pastaj vazhdohet deri në nivelizime të njëjta ku arrihet domethënë në një farë forme që të barazohet diktatura me demokracinë në nivelin edhe të krijimeve artistike. Aktualisht po zhvillohen ka vatra të nxehta të luftrave, përplasjeve, konflikte e kështu me radhë. Ka ndonjë vepër artistike që një farë mënyre ka qenë e fuqishme, e zëshme në kuptimin e dënimit të këtyre gjërave, që është kundër luftës, kundër mënyrës për... Po ma kujtoni Jean Baudrillard, një sociofilozof francez, në një esej të tij, ai e bën një përsëritje mjaft interesante ku thotë që në gjatë luftës së dytë botërore, miti, për shkak të dhunës së jetës, do më thonë të luftës dytë botërore, strehohet në kinematografi, do më thonë largohet nga jeta dhe strehohet në kinematografi. Pastaj, ai thotë që pas luftës së dytë botërore, do më thonë në epokën bashkohore, është historia aja cila largohet për jetës edhe strehohet në kinematografi. Dhe më thonë, me një farë forme, gjdo gjatë që paracitet në kinematografi, si pas kësoj perspektive, si pas kësoj paradigme, jep të kuptohet që në fakt ajo veç aty e ka gjetë ngushëllimin edhe dhe më thonë është në regullë, merret kinematografia me ta dhe me aqë që mbaron, aty e ka vendin edhe aty le të jetësohet, po jo në jetën tonë të përditshme, gjë që është shumë e keqe, edhe cila me një farë forme në ASB edhe nivelin e besueshmërisë ndaj cilës do luftë. Ani pse ka filma të jashtëzakonshëm që për ironi, ndoshta nëse mundi me shujt, janë pikërisht filmat me që flasin rreth luftës së dytë botërore, ekskluzivisht për Holokaustin. Janë pikërisht këta filmat nëse mundi më të vlerësuar edhe më artistik të luftës, antiluftë. Dhe kemi tash një periudhë të sotme ku janë pak a shumë po ai popull i cili e vepron të njëjtën ngjarje, të njëjtën luftë e cila është zhvilluar ndaj tyre në periudhën e luftës së dytë botërore. Ka një farë lloj hipokrizie manifestimin e gjithë kësaj. Është vërtet. Jo vetëm te popujt i caktuar, më duket se ka marrë dhëun edhe është bë nëmbar kombëtare kjo, domethënë ndërkombëtare kjo çështja e hipokrizisë juveç. Tamam. Keni ka ndonjë film që keni parë më shumë se sa një herë? Ka disa. Ai që po më kujtohet tani është filmi A Separation, është i Asghar Farhadit, ku e trajton çështjen e divorcit edhe është film i lindjes, film iranian, diskuton çështjen e divorcit edhe pasoja që i lënë ai tek fëmiu, në këtë rast tek vajza. Është një frymë e re, një kulturë e re, është një metodë e re e filmbërjes. Ai madje ka qenë filmi i parë iranian që ka marrë çmimin Oscar. Edhe sjell gjëra të reja nga lindja dhe që mundën me t'inglu egzotike për perëndimin. Mirë po, unë besoj që është ndër filmat më të mirë të lindjes. Po, libër? Libër. Tash, kohëve të fundit isha duke e lexu Majin Treji, është një libër e Mirsa Eliade, ku diskutohet rreth çështjes së dashurisë, mirë po jam vetë se në fillim edhe kam frikë se mos ia huçi për çfarë do diskutimi edhe për çfarë do vizioni që kam kriju për nxorjen që do të pason. Je disiplinuar kuptimin e leximit? Kjo orar fiks? Fatkeqësisht jo. Kjo është e keqja e madhe që na e kanë shkaktuar. Ka ndryshuar kohëve të fundit jo apo se ke pas? Po, po, realisht ka ndryshuar kohëve të fundit, pasi që ka qenë një kohë ku është kanë tamam një orar fiks, mirë po
kohëve të fundit, po e ngushtojmë vetën duke thonë që po mirëmi me disa gjona tjera të rëndësishme, e, në funditës po e shuhim që pak kemi bo për përmendjen tonë dhe i kemi përkushtu më shumë çështjeve të tjera që rëndom janë më banale fatkeqësisht. Ka ndonjë autor të preferuar për shkak që i rikthehesh vazhdimisht? Shqiptar? Çka do të qoftë me origjinë? Po prej shqiptarëve po mbin mend dy tash, është Frederik Reshpja, poezitë e tij, lirikat e tij, cilat ko pas ko e i lezoj. Edhe është një prozë që për mua mbetet proza më e mirë shqiptare, është proza Mitrushkutelit, e madhe është Gjema e Mëkatit, apo Tatanushi Bubetimës, cilin e kam lexuar disa herë dhe vazhdimisht krijon ndjesi të veçanta sa herë që e lexoj. Kishë tani përshtat shumë për skenar? Kam frikë që banalizohet, është te për i mirë si prozë për më u shëndru në skenar. Dini që deri vonë është besuar që letërsia nuk mund të, edhe pse ka një lidhje të fuqishme me filmin si medium, po sidomos proza, romanet, nuk mund të riprodhohen kuptimin e idejës në film. Edhe dëshmi për këtë kanë qenë filmat si e përmendëm më herët, Emri Trëndafilit edhe shumë të tjerë, mirë po, fjala vjen seria e filmave domethënë për fjala e Lord of the Rings që rrjedh prej librave ose si quhet kjo e më vonshme që është vazhduar Rings of the Power. Po. Më të gjitha këtu kanë dëshmuar që megjithatë mund të bëhen filma. Po, realisht funksionojnë edhe ka vazhdimisht ka huazime prej letërsisë, zaten ndoshta filmat më të mirë janë ata të cilët ushqehen prej letërsisë. Mirë po, kam lexuar diku nuk më kujtohet tash autori që flet mbi skenaret edhe mbi metodat e huazimit prej letërsisë. Ai thekson diçka shumë interesante, thotë mos merrni vepra të mëdha me shndrrun skenore. Merrni vepra të rëndomta dhe ato shndronin skenore, pasi që kështu është mundësia që skenari të jetë më i mirë se vepra. Tamam. Këtu është edhe përgjigja asaj që do më thonë e madhe është Gjema e Mëkatit, s'paku, unë nuk kam guximin për me shëndru në skenar të filmit. Është shumë i mirë si prozë. Letë mbetët ke letërsia të proza, është pasë vëndësushme. Ate e ko vendin e vetë. Tamam. Unë falenderoj shumë për këta minuta që i ndave me ne. Faleminderit shumë, Luke. Faleminderit. Miqtë ndëruar, mos harroni të na ndiqni çdo të martë në Radio Televizionin Iliria nga ora 20 si dhe në kanalet tona zyrtare të gazetës online. Fol drejtë.